çfarë thua. Kështu që vjen nga këtu. Mirë, të shkojmë pak në Maqedoninë e Veriut, të marrim edhe një mendim nga Zoti Ramadani, zëvendës kryetar i entit rregullator i energjisë. Dhe për të mos harruar edhe faktin që sot e kemi euron gati 1:1. Domethënë është në nivele leku është rritur fuqishëm krahasuar me euron. Zoti Ramadani, si është situata? Situata në Maqedoninë e Veriut është stabile. Ka pas trondike në vitin 2022, sukur të gjithë botën pas fillimit të luftës së Ukrainës. Mirë po, tani për momentin çmimet janë në nivelin e para fillimit të luftës së Ukrainës. Dua prapë të theksoj që në Maqedoninë e Veriut çmimi i naftës dhe deri në vatrat të naftës është i rregulluar në bazë të ligjit të energjetikës, kështu që enti rregullatori i energjisë çdo javë, më së paku një herë në javë, cakton çmimin maksimal, çmimin tavan të karburanteve. Sa keni aktualisht? Për momentin janë i kanë përkthyer në lek, domethënë çmimi benzinës 95-s 124 lek, benzinës 98-s 131 lek, euro dizel është 122 lek, dhe vaji për ngrohje apo ekstra i lek është 121 lek. Pra, nafta, dizeli është 122 lek në Maqedoninë e Veriut. Prap, diferenca është thuajse ngjashme me Kosovën që ishte rreth 126, në Shqipëri vazhdon të jetë hendeku mjaft i lartë. A është e njëjta situatë që shqiptarë vinë furnizohen me naftë apo me benzinë në Maqedoninë e Veriut? Të mund të jetë për rajoni i Strugës, andej mirë po këndej nga Veriu, ka dhe nga Kosova që vinë. Ka dhe nga Kosova? Po pse nga Kosova? Paka shumë çmimi është i njëjtë. Një çik është më i lirë në Maqedoni. Sa më i lirë është nga Kosova? Apo e keni në krahasim me cilësinë që ta kuptojmë se ka dhe njerëz që shkojnë për shembull mund të jetë pak lek më i lartë, por shkojnë për të furnizuar se mund të ndjejnë që është cilësi më e mirë. Tani, cilësia nuk, në cilësi nuk besoj që ka dallim, nga që edhe ne importojmë naftën, shumica e naftës që vjen në Maqedoni vjen nga Greqia, nga Hellenic Petroleum, mund të ketë ndoshta dikun abuzime në benzinata, mirë po gjatë importit besoj që nuk ka dallim në cilësinë e naftës. Qartë, qartë, e kuptoj.